Komiteti për mbrojtjen e kushtetutës në qytetin e Vlorës i është bashkuar dhe Alianca për mbrojtjen e këtij qyteti. Gjatë dialogut të radhës në qytetin bregdetar, drejtuesit e komitetit kanë kërkuar mbështetje për referendumin që do të hedhë poshtë ndryshimet kushtetuese të miratuara pas akordit që dy partitë më dha bën me njëra tjetrën. Po luftojnë për një çështje të madhe që lidhet me një atentat shumë të rëndë që është bërë kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Por ama prova generale për të guxuar atentatet të tilla ndaj shqiptarëve është bërë në Vlorë. Nuk e kuptoj përse i krijohet kryeministri ky gjithë pushtet. I vetmi institucion që sot nuk kontrollon Berisha në Shqipëri është referendumi. Dhe i vetmi institucion ku Berisha e ka pësuar dy herë është referendumi. Sipas drejtuesve të Komitetit për mbrojtjen e kushtetutës, mbledhja e firmave për kryerjen e referendumit do të fillojë më njëherë sapo këto ndryshime të votohen në fletorën zyrtare.